Përshëndetje, sot në orën e dituri natyrës e klasës e 4, do të flasim për prodhimin e tingullit dhe prodhimin e tingullit nga burime të ndryshme. Atyre, këtu do të bëjmë një eksperiment. Në një tavolin mund të vendosni një vizore si që kam vendosur unë këtu. Pra, të jetë në buzë të një tavoline dhe çfarë do të bëjmë ne këtë? Do ta vendosim në këtë mënyrë dhe do ta godasim lirshëm me gisht. Çfarë vëmre? A prodhohet tingull në këtë rast? Sigurisht që do të prodhohet tingull. Pra, nëse ju do ta provoni, t'jeni të sigurt që kjo në këtë rast do të prodhohet një tingull. Çfarë lloj lëvizje mund të vëzhgoni në këtë vizore? Pra, ajo lëvizja që bëhet në këtë rast do të ishte një lëvizje vibruese. Pra, në momentin që ne e qellojmë, atëherë tingulli që do të lëshohet nga kjo lëvizje vibruese që bën në vizorja. Përsëri, këtu të kemi një eksperiment, kemi një gosh dhe në të kemi vendosur një lastik, të cilin do ta, ajo është mbështetur fikse pra goshta dhe lastikun, e vendosim dhe i bëjmë një tërheqje. Atëre, tërheqim pra lastikun si që kemi bërë në figur dhe e godasim këtu në pjesën në qëndrore. Dhe përsëri, aty çfar do të kemi? Do të kemi, pra, në momentin që e kemi tërhequr lastikun dhe e kemi qelluar pra këtu në mes, atëherë çfarë do shohim? Do dëgjojmë që kemi një tingull. Pra ne dëgjojmë një tingull, dhe lloji i lëvizjes në këtë rast është përsëri, pra i lëvizjes që ka lastiku është përsëri në formën e vibrimit. Pra ajo vibron dhe lëshon një tingull. Çfarë shohim në këtë figurë? Shohim një daule dhe pyetja këtu shtrohet, a prodhohet tingull? Sigurisht që prodhohet. Pra në momentin që ne qellojmë këtë membranën e daules me ato shkopind, atëherë në këtë rast do të kemi një tingull. Çfarë vëmre këtu? Pra sipërfaqja e kësaj trompete lëviz lart e poshtë. Dhe këtë ne vëmë re në këtë mënyrë, në qovë se mbi si përfaqen e trumpetës hedhim disa letra të vogla të grisura dhe e qëllojmë trumpetën, do vëmë re që ato do të lëvizin letrat, pra do të kërcejnë. Që tregon pra, ato që ne thamë më sipër që si përfaqa e trumpetës lëviz. Tingulli është një formë energjie e prodhuar si rezultati dridhjeve, e pra i vibrimit, dhe ky tingull krijohet kur një trup vibron dhe dërgon val të energjisë, pra lëshon dridhje, pra në veshët tanë. Kemi disa lloje të trupave vibrues, dhe cilët janë ata? Le t'i shohim. Kemi telat e tendosur të kitarës. Tjetër, çfarë kemi? Kemi kolonën e ajrit brenda flautit, ë? Kemi lëkurën e tendosur të kësaj trumpetës. Si dhe kordat tona vokale, ato dridhen edhe prodhojnë tingujt, ë? Pra këto janë disa mënyra pra të prodhimit të tingullit. Pra kemi disa trupa vibrues, të cilët janë pra që prodhojnë tinguj. Kemi 4 mënyra për prodhimin e tingullit. Dhe cilat janë ato? Janë me goditje, kur godasim atë daulen. Pra, kemi tjetër me fërkim, kemi violinën. Pra, këto janë vegla muzikore, të cilat japin, prodhojnë tingull. Kemi gjithashtu me çfarë? Me tërheqje. Kemi kitarën, shikoni këtu, pra në këtë rast përsëri kemi prodhim të tingullit, dhe me fryrje të cilat kemi këtë flautin, pra këto janë disa mënyra të prodhimit të tingullit. Sa herë që ne dëgjojmë një tingull, kjo është për shkak të disa dridhjeve, pra këtu unë e kam theksuar disa herë. Kur shkopi godet membranën e daules, ajo vibron. Dhe në këtë mënyrë, çfarë ndodh? Pra, kjo bën që të dridhet dhe ajri pranë tyre, dhe më pas, kjo dridhe përhapet tek dëgjuesi nëpërmjet ajrit. Kur telat i tërheqim ose përkulim ato, lëkunden. Pra, në që si i tërhiqim ose i përkulim telat, ato do tërhiqen ose, më falni, ato do të lëkunden. Këto lëkundje i transmetohen kitarën se cila lëkundet bashk me ajrin brënda saj.
Gjithashtu tek instrumentat frymor, kolona e ajrit brenda instrumentit vjet në lëkundje, duke i fryr dhe duke bërë ajrin të dridhet, pra të vibroj. Përsëri, pra këtu kemi me të bëjmë me vibrimin, pra kjo ndodh ke flauti, ke klarineta. Pra çfarë mësuam sot? Le të përmbledhim ato që ne tham sot. Tingulli është një formë energjie e cila është prodhuar si rezultati kujt i dridhjeve ose vibrimit. Gjithashtu, zëri i njeriu dhe këto instrumentat muzikore janë dy burime të rëndësishme të tingullit. Gjithashtu, çfarë kemi tjetër? Kemi që zëri i njeriu i prodhuar nga laringu ose aparati i zërit, të cilat janë këto korda tona vokale, të cilat dridhet, prodhojnë në tinguj. Gjithashtu, instrumentat muzikore klasifikohen në instrument metal, pra janë ato instrumenta ku hyn kitarja, kemi instrumentat frymore dhe instrumentat me goditje, pra dhe i kemi dhe figurat këtu. Pra kishim instrumentat të cilët ishin metal, ku hyn violina, kitara, këto të cilat janë me goditje, pra të cilat janë instrumenta me goditje, si dhe instrumentat frymore ku hyn flauti ose trompeta. Këtu unë ju kam dhënë një detyrë shtëpie, të cilën ju do ta bëni në shtëpi dhe do t'i përgjigjeni. Pra, cila daullë nxjerr nota me lartësi të madhe, një daullë me membranë të tendosur fort apo një daullë me membranë pak të tendosur? Ju do t'i përgjigjeni pyetjes duke argumentuar atë, pra duke pasur parasysh ato që ne kishim shpjeguar më sipër. Duke ju falenderuar për vëmendjen, miru takofshim në orët e tjera të diturinë natyrës.